zgjedhim sonte më të mirin, më të lartin, më të denjin, interpretues lirik. Po, më leoni që më parë, si pas traditës, të rikujtojmë se Juria Përkatëse ka shqyrtuar veprimtarinë e 30 interpretuesve lirik gjatë vitit 2005 dhe fillimisht ka ndaluar të këta 4 kandidatura. Etleva Golemi, në interpretimin sa po ndoqem në interpretimin e Lius tek opera Turandot. Agim Hushi në interpretimin e Princit Kalafi, po tek opera Turandot. Mariana Leka në interpretimin e Gjildës tek opera Rigoletto. Si dhe Irini Nikola në interpretimin e princesës Turandot nga opera me të njëjtin emër Turandot.